Përshëndetje dhe mirëseerdha të gjithëve. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit Kombëtar Klan, pikërisht për të nisur sot këtë të hënë dhe këtë javë me një lajm të bukur që vjen nga Venecia, nga Bienalja e Venecias. Besoj të gjithë e keni mësuar lajmin e shkëlqyer të artistes nga Kosova, Doruntina Kastrati, e cila është vlerësuar pikërisht me mirënjohje të veçantë për përfaqësim shtetëror në ceremoninë e edicionit të 60 të Bienales, pra të ekspozitës të ndërkombëtare të artit, Bienale Venecias 2024. Këto janë disa nga planet që shohim. Është pa diskutim një lajm fantastik, na bën të gjithëve krenar. Ne, puna e saj është një lloj instalacioni skulpturor dhe titullohet Heshtjet Kumbuese të Metalit dhe Lëkurës. Është vlerësuar si një punë shumë interesante dhe duke uruar Doruntina Kastratit shumë më të mira, suksese të tjera pa fund, kemi përgatitur një material i cili na flet më gjatë për këtë ngjarje kaq të bukur kulturore. Ndjekim. Doruntina Kastrati dhe instalacioni skulpturor Heshtjet Kumbuese të Metalit dhe Lëkurës u nderua me mirënjohje të veçantë për përfaqësim shtetëror në ceremoninë e edicionit të 60 të ekspozitës ndërkombëtare të artit, La Bienale di Venezia 2024. Një vlerësim i jashtëzakonshëm për artistën shqiptare në Bienalen Botërore të Artit që ka nisur prej 20 prillit. Me në fokus gratë në ekonominë e periudës së tranzicionit, ky projekt artistik trajton punën e feminizuar, pabarazit në vendin e punës dhe pasojat e tyre në një fabrikë llokumesh në Prizren. Kuratorja Ermir Krasnishi paraqet në instalacion 4 objekte skulpturore, dy prej tyre të modeluara sipas lëvozhgave të llojeve të ndryshme të arave, të përdorura në prodhimin e llokumeve, dhe dy të tjera sipas formës së protezave të përdorura për implantet kirurgjike në gjunjë, të cilat reflektojnë operimet që u janë nënshtruar këto gra për shkak të orareve të gjata të punës në këmbë. Instalacioni përcillet nga një projekt tingullor kompozuar nga Paul Hauptmer dhe Martin Reker. Pavioni Kosovës në edicionin e 60 të ekspozitës ndërkombëtare të artit La Bienale di Venecia është kuruar nga Hana Halilaj, kuratore pra Galerisë Kombëtare të Kosovës dhe organizuar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Është hera e parë që Kosova merr mirënjohje të tillë që nga pjesëmarrja e parë në vitin 2013. Ekspozita ndërkombëtare e artit La Bienale di Venecia do të jetë e hapur deri më 24 nëntor 2024. Urime dhe njerë artistës shqiptare nga Kosova, ndërkohë që do të vazhdojmë tani me një tjetër moment. Do të kujtojmë sot një artist të madh të skenës shqiptare, i cili vetëm para 4 muajsh është ndarë nga jeta. I madhi Mirushka Bashi do të jetoj përgjithmonë mes nesh nëpërmjet interpretimeve të tij të mrekullueshme, fantastike. Sa herë i dëgjon poezitë, recitimet e tij, emocionohesh njësoj si herën e parë. Në fakt, pikërisht në ditën e ditëlindjes së tij, para pak ditësh, në qytetin e Durrësit është organizuar një ceremoni e veçantë ku Bashkia e Durrësit e ka nderuar atë me titullin Qytetar nderi i Durrësit pas vdekjes. Pikërisht për të tërhequr këtë çmim, mes shumë çmime të tjera që ndoshta Mirushi ka marrë më herët, por ky është i pari që jepet në fakt, pasi ai është larguar nga jeta. Është vajza e tij, Mendi Kabashi, e cila ka udhëtuar në Shqipëri pikërisht për të tërhequr këtë çmim. Ne sot ekskluzivisht do ta kemi Mendi Kabashin për herë të parë në një intervistë në një program televiziv, për ta njohur edhe sigurisht për të kuptuar më tepër si ka qenë marrëdhënia e saj me babain Mirushin, por edhe për ta njohur ne më tepër edhe në një plan privat, në një aspekt privat të madhin Mirush Kabashi. Presim në studio vajzën e tij, Mendi Kabashi. Mirëseerdhe, dashur. Mirë të gjitha. Falenderoj që je këtu. Faleminderit për edhe një herë të shpreh kënaqësinë që të njoh. Ne kemi komunikuar nëpërmjet mesazheve, le të themi në kohë, në momente të ndryshme, por gjithmonë kemi dëgjuar nga Mirushi për vajzat e tij, sa herë që ka rrëfyer. Vajzat asnjëherë nuk kanë dashur të bëhen publike, pra që të dilin shumë në ekran. Ju keni ruajtur një profil tërësisht tjetër. Unë sot jam shumë e kënaqur që të kam këtu edhe të falenderoj me gjithë zemër. Kënaqësia është gjithë ime.
për të folur sot për Mirushka Bashë, një artist që ne e duam fort, është nga ata njerëz që e kanë bërë paktin me përjetësinë, sepse me veprën e tij që jeton përgjithmonë, sa herë e rishohim, duket sikur e kemi mes nesh dhe na frymëzon, na motivon vazhdimisht, siç vetëm Mirushi dinte të bënte apo jo. Faleminderit. E vërtet. Je emocionuar pak më duket, a? Jam një çik, po jam dhe shumë krenare që kam mbetur i pa harruar dhe unë e thash dhe diku tjetër, kjo teknologji e evolimit teknologjik e ka bërë, na ka bërë të mundur që ta kemi shumë më afër, megjithëse ai nuk është më, është shumë e vështirë ta besosh kur është gjithkund, nëpër filma, në një klikim në YouTube, në TikTok, Shorts, në Instagram. Po ky është fati juaj që e keni njeriu tuaj kaq të dashur, të gjallë praktikisht gjatë gjithkohës. Të falenderoj që je këtu dhe njëherë dhe të ftoj të ulesh e dashur Mendi. Sepse jam shumë kurioze për këtë bisedë sot, edhe për të mësuar më tepër. Urime edhe për titullin qytetar nderi i qytetit të Durrësit, që e mori vetëm para pak ditësh, me rastin e ditëlindjes së tij apo jo. Po. U emocionove edhe tani po loton, ë? Ka marmalli, ka marmalli për të, bën 4 muaj. Koha e shton mallin. Ndoshta lecon dhimbjen, por e shton mallin. Fillon e mësohesh të bashkëjetosh me dhimbjen, por malli është aty gjithkohon. Është shumë, ka lënë një përshlik shumë të madh. Jo vetëm tek ne, gjithandej për ato që e donin vërtet. Ti jeton në Shtetet Bashkuara, e di? Në Kanada, në Toronto. Në Kanada, në Toronto. Kisha përshtypjen që ishe në Shtetet Bashkuara. Dhe ke udhëtuar Renkas këtë herë për ceremoninë. 8 ditë. Këtë kam qëndrim më të shkurtër. Më të shkurtër në Shqipëri se çdo herë tjetër. Ndërkohë Mirushi jeton tek tu bashkë me maman. Po. Po, çfarë ka ndodhur ndërkohë aktualisht me mamaja, vazhdon është këtu? Vazhdon. Vazhdon është këtu, okay. Të gjithë po, domethënë motra vazhdon të jetë këtu. Mami vazhdon të jetë këtu, po. Po përpiqen të kthehen atë rutinën e jetës pa pasur atë. Na duket po flisim jo larg me mamin dhe thonim, na duket sikur është në turne, sikur është në ato xhirimet e filmit që kishte në Kanada, se ndenjë një kohë gjatë, apo si në atë turneun që kishte në 98-ën për 3 muaj për Kosovën, për të mbështetur ushtrinë qlirimtare të Kosovës, po. Edhe ka qënë një turne guxha impenjativ, ne ishim vogla, edhe shumë sakrifica ka bërë, dhe më thënë, me gjitha të ka qënë gjithë kohës, në kohën që aje nuk ishte në për turnej, apo në për gjirime filmesh, ka qënë me ne. Dedikimi ka qënë 100% në familje. I lidhur shumë me familje. Nuk, do më thënë, ndryshe nga artistët tjerë, do të e, nuk njoh shumë, por ato që njoh, a i ka qënë shumë i përkushtuar, nuk ka qënë asi kafeve, asi gotës verës, mas gjërimeve. Mirushi ishte i përpikt në shpi, bas gjithdo. Shumë familjar, shumë i lidhur me familjen. Në qytetin e Durrësit, bashkia e Durrësit pra, mendoj që të nderonte me këtë çmim, ju organizua dhe një ceremoni zyrtare me shumë të ftuar personalitete, ku ti erdhe aty pikërisht për të marrë këtë çmim. Si u ndjeve ti atë ditë? Le të sjellim pak këto momente imazhe, edhe pse i shfaqëm në insert, po ja te kemi ceremonia e qytetit të Durrësit. Mirushi ka jetuar në Durrës pjesën më të madhe të jetës së tij në Shqipëri apo jo? 23 vite ka qënë në teatrin e Durrësit, edhe pastaj 30 vitet e tjera në teatrin kombëtar. So ne u shpërngullëm në kohën që babit i duhej që të lëviste dhe të shkonte në teatr kombëtar, dhe ka qënë për një pjesë të madhe kohës. Njerëzit e din akoma që ne jetojmë Durrës. Unë jetojmë në Kanada, po edhe për pjesën tjetër familjes e din që jetojmë Durrës. Jo, ne kemi 27 vjetë që jemi, a 26 vjetë në Tiranë. Edhe po e donë të Durrësin, vazhdojnë, dhe më thënë, me mamin në mënyrë konstante, rigoroze, shkonë të gjdo fundjavë në Durrës, dimër verë, kalonë të fundjavën aty, noti ishte deti, pasioni ti për notin, ashtu e kalonë të kone lirë, dhe ishte shumë sportiv. Kishte
pastaj edhe shokët e fëmijëris atje sigurisht. Kalonin pjesën më të madhe të kohës e ka kaluar me mamën. Çfarë them unë? Të dy të lidhur. Ato kanë një histori shumë e bukur dashuri edhe mes tyre, apo jo? Po, shumë. Ka qenë studentja e tij me sa di ne, ha? Po, po. Janë njohur po? Ka qenë studentja, studentja më e bukur akademisë së arteve. Sigurisht. Nuk është se kishte femër më të bukur në atë kohë. A, do të them, këtë e thon e thon të gjithë. E thon të gjithë, pra jo vetëm Mirushi si i dashuruar, po. E thon të gjithë. Po, po. Mame, mame shumë e bukur. Ne jemi një miksim babi thonte për mua dhe motrën. Ja, ja, kemi në foto, është çift vërtet shumë e bukur dhe vërtet një grua shumë e bukur. Po. Edhe mami thonte, babi më fal thonte që por nga bukuria vajzat nga ngjer mua sigurisht, nuk kanë marr nga unë. Po jo, kanë qenë të dy shumë, edhe unë kam një mix, kur më thonë që ke buzëqeshjen e babit, mollzat e babit, ndjen shumë krenari. Që... Ashtu tha më të vërtet, është ato janë njohur po në kohën që mami la Korçën për të shkuar të vazhduar Akademinë e Arteve. Atë mami është nga Korça. Po, mami është nga Korça. Edhe unë dhe motra kemi lindur në Korçë. Vërtet? Sepse mami është nga Korça dhe babi ka qenë me turne filmi. A, dhe ka shkuar në të dyja rastet, me sigurinë atë. Edhe jemi me kemi lindur në Korçë. Po babi ka lindur në Shkodër, ka jetuar në Durrës, dhe pastaj në Tiranë. Është interesant për Mirushin. Që ka lindur në Shkodër, se të gjithë e dinë nga Durrësi. Jo, jo. Por në fakt ka lindur në Shkodër. Madje kur më pyesin nga je, i them nga të gjitha trevat e Shqipërisë, sepse kemi cakur prekur, shumë, prekur nga pak të gjitha. Nga pak të gjitha. Mm-hmm, më thënë, veri jug. Pastaj tjetra është që me origjin, nga na tjetër, Mirushi është nga Gjakova. Do më thënë, gjyshi ti... Nga ty jemi veri fare, pastaj jemi këtu. Ka vendosur nga Gjakova dhe ka ardhur në Shqipëri, në i bje në që periud gati-gati. Këtu më kape ngusht, po në kohën shumë... Fillimi viteve 900, besoj. Fillimi viteve 900, po. Diku ajo periudhë duhet këtë qenë. Kam mbaruar Red Fullsin në Tiranë. Pra, Mirushi ka lindur në Shkodër, pra ndjek të rrugtimin e vetë, bëhet, le të themi, personi më i spikatur i familjes, sa i merret me artë, po ndërkohë ka mbaruar Harry Fullsin më herët. Çudi që u bë aktor, si ka qenë rrugtimi i tij? Ka mbaruar Harry Fullsin gjyshi. A, gjyshi, gjyshi ka mbaruar Harry Fullsin, jo babi, Mirushi. Jo, babi është evidentuar që në gjimnaz si aktor, ma dje gjyshi... Këtu janë histori që unë pak nga pak i dëgjoj edhe po mësoj. Më vjen shumë keq që nuk pata, nuk kemi kohë kur na duket sikur njerëzit i kemi të përjetshëm dhe të ulemi, të marrim qetësinë dhe të flasim se kanë kaluar një jetë kaq të gjatë me kaq shumë bëma dhe Mirushi ka qenë i njohur për bëmat e tij. Çdo njeri që ka njohur ka një histori me Mirushin. Po vija rrugës dhe po më thonë një histori me Mirushin, e kishin njohur, domethënë edhe ka qenë në kohën që Gjyshi ka dashur, do më thënë, ta fuste në rrugën e... Gjyshi ka qenë inxhinier elektrik. Edhe donte që babi të bëj elektricist, jo aktor. Nuk bëje fjalë për aktor. Pa i ndërkohë kishe spikatur, do më thënë. Dhe e merte me vete, me ato kapelen e elektricistit. Po. Edhe a i duhet të bënte këto kanalet, kanalizimet, ku të shkonin kabujtë. Edhe me kast, i matë, i bënte më të ngushta. Dhe tim Gjyshi, i duhe që ti bënte nga fillimi, edhe tha, kjo nuk është për këtë punë. Ti si e për këtë punë. Dhe o që i dorë, po ka qënë dhe më thënë strateg, që në të kohë. Se ka logaritur mirë, në mënyrë që të flotëson të ndër e ti për të bërë aktor. Ishte, edhe e vërteta është që ati, vetëm kjo mundësi, u tha se ishte i treti nga vlezërit, dhe i vetmi kush që ai të merr të shkollën të vazhdon të shkollën e lartë, se nuk lejojnë, se kishin njollë në biografi. I vetmi kush ka qenë që ai të bëj aktor, sepse ishte spikatur që atëherë me disa shfaqje dhe e donin aktor ose asgjë. Edhe ishte fati, ishte shkruar. Ishte shkruar dhe në fakt ai spikati në role shumë karakterial, në fakt, të këtë e kemi thë gjithmonë për Mirushin. Do të çfarëdo që ai ka interpretuar, ka arritur të skalis karakter shumë veçanta dhe shumë të spikatura, që mbete në mëndje, në memorin e gjithë se cili, të kudo, ku. Plus pastaj recitimet. Recitimet kanë qenë një nga pikat e ti më të forta. Rral kush, rral kënd kemi parë të recitoj, ashtu si Mirush Kabashi, me poezit edhe me
me gjithçka që ai ka sjell monologjet e tij të jashtëzakonshme. Sigurisht Sokrati mbetet i lindur për atë, do them, sigurisht shkruar që atëherë ishte bërë për të enkas, ndoshta destinuar për të interpretuar nga mënyrushin kohë moderne. Ne nuk e di nëse nuk kemi zgjedhur Sokratin sot për të sjell edhe një herë mënyrushin duke recituar, po dua të sjellim një tjetër moment të Mirushit në recitimet e ti. Është pikërisht ai turneu që ti përmende pak më herët. Është turneu i viteve 1990 e i vitit 1998. Ishte koha kur Kosova kishte shumë nevojë për motivim, UÇK-ja gjithashtu, ishte koha e luftës së Kosovës. Dhe ti the që ai ka pasur një turne 3 muaj të gjatë ku le të themi arma e ti ishte pikërisht fjala edhe recitimi. Mënyra se si ai ka recituar, jam e sigurt që ka ngritur shpirtrat pesh anë kënd, kudo në për Evropë ku ai ka mbajtur atë turne, gjatë asaj kohe duke recituar pikërisht një poezi të Mitrush Kutelit, njëra të paktën prej tyre. Është poem kosovare. Është kështu apo jo? Se vura re që dhe ti e kujton me shumë kënaqësi këtë moment. Çfarë ka qenë për juve ky moment? Nuk do të thotë tamam kënaqësi sepse ne kemi qenë të treja vetëm në një vend që për ne ishte i ri, siç ishte Tirana, në një kohë trazirash, sepse ka qenë u bë një gati-gati luftë civile, Azemajdari u vra, ndodhën një kohë shumë e komplikuar dhe të ishim tre femra, domethënë vetëm nuk ka qenë shumë, domethënë mund të them ai ka qenë kulmi i sakrificës për babin, sepse ai zgjodhi që të vazhdonte dhe mos ta ndërpriste misionin e tij. Vetëm që të motivonte të rinjt për të shkuar në luftë për çlirimin e Kosovës dhe ai ndiej vërtet gjysmë kosovar, gjysmë shqiptar dhe atë na ka trashëguar dhe ne. Gjysmë i Shqipërisë. Ëh? Absolutisht. Për të qenë të saktë, po. Dhe kënaqësia është krenaria. Dhe më thënë që unë kam, kur e them këto, me gojën plot, dhe them ka arritur deri në këtë sakrific, a i nuk ka luftuar vërtet me pushk e me armë, por a i ka luftuar me forcën e fjales, me atë që a i dinte të bënte më mirë, dhe ka përcjellë ca mesazhe dhe ka motivuar, si që ju thatë, me mira, qindra mira shqiptar anë mbanë botës. A i ka qenë turneu më i gjatë që është bërë. Dhe zhbërën kas me këtë qëllim, për kra u qëkës, por me fjallën dhe për të mbledhur ndima për të veturit jetim, për fëmijët jetim nga lufta. Por që ja, duke ngritur pesh zemrat edhe shpirtrat në salët, të gjithë duke duar tërkitur në ato ko të stuhishme, duhet thënë, edhe të vështira për Shqipëri dhe të stuhishme sigurisht për Kosovë dhe për gjithë komi shqiptar, kudo, sepse bëj fjalla për një moment vërtet historik. Mirë, flasim pak për Mirushin si baba, sepse si artist flet puna e tij dhe për fat teknologjia sot ka avancuar dhe punët e tij janë aty dhe mund t'i shohim dhe t'i rishohim. Si ishte Mirushi si baba, si karakter, si do ta përshkruaje ti në marrëdhënie me juve? Ndërkohë që kemi dhe foto që Mendi na i ka siguruar për t'i pasur ekskluzive, sepse janë foto të pashfaqura ndonjëherë të familjes, ku e shohim Mirushin me familjen e tij. Mirushi ka qenë ka ardhur në disa dimensione si baba. Unë për shembull e kisha shok. Kisha momente që ai ishte shumë i sert. Kaloi dhe në faza, domethënë, kërkon ishte shumë kërkues. Ndaj të dyjave ne. Këtu kur cila është për jush? Jam unë. Ti je e madhja e para. I kam gjetur kështu duke gërmuar në përkuti. Foto shumë e bukur. Shumë e bukur. Jo, vërtet është e bukur. Kjo është unë kam qenë në Korçë këtu, mendoj, është në kohën kur mami ishte akoma në Korçë, unë kam qenë diku te 6 muajsh. Edhe babi është përçon kështu buzëqeshje, po qesh me syme. Shumë i lumtur duket, sigurisht, shumë i lumtur. Edhe po pra, për ty ka qenë shok shumë, ë? Ka qenë shok, ka qenë shumë kërkues, ka qenë i sert në momentet që duhet të ishte i sert. Ka qenë, do më thënë, ka rritur të dyjave me ndjenë e përgjithsis në një moshë shumë të vogël, shumë të re. Ne bunim biseda shumë të gjata bashkë, do më thënë, i kërkoni me ndime njëri tjetrit. Edhe unë e kam, mendimet që kam marë më, që për basë kanë qenë mendime, apo këshillat e timetit, me gjithë të duhet shumë si utopike,
që të marrë shillat për bazë të babait, sepse vjen një moshë adoleshence që ti mendojnë që vetëm prindrit e tu janë gabim. I kanë gabim, po. Por jo, nuk ka qënë këshu, sepse, si që thash, unë kam ikur dhe e re, 17 vjeç, edhe aji mali ka qënë konstant, nga të dy anët, si babi për mua dhe unë për babin dhe për mamin, edhe në kohën që unë kthehesha, ne kemi pasur shumë biseda bashkë, shumë kohë për të time to catch up on, dhe thënë, edhe ka qenë vërtet e bukur, sepse kishte qa dëgjoja, kishte gjithmonë diçka për të thënë, diçka për ndante eksperienca nga jeta e tij, dhe ajo ka qenë pjesa që merr gjithmonë shumë për bazë, sepse kur thonë do mësosh nga gabimet e tjetrit, është pikërisht kur ai ndan eksperienca dhe nuk e kishte problem. Ndante, kjo është po mami, motra, edhe unë jam ajo të polakja me babin. Uh-huh. Unë jam me babin për një motiv. Gjithmonë, në? Gjithmonë. Gjithmonë ti e madhja ndoshta me babin, gjithmonë, edhe çfarë mendon ti që ke marrë nga babai yt më shumë? Nga Mirushit që ke trashëguar prej tij. Po të më pyesje... Përveç busqeshje së bukur. Po të më pyesje të pakton një 15 vjetë për para se unë të nisi Akademinë Ushtarake, do thoja talentin, por unë ndërpreva. Dhe me thënë, tani do thoja karakterin, jemi shumë të një gjashë. Talentin se të ti nise të eksperimentoj në kone gjimnazit. Po? U aktivizova me Rinfestin, a i Rinfestit të bënë, të duke sikur të hapë qieli, me gjithë se në atë kohë, ajo ishte. Po pse e le pastaj? Ka qënë shumë interesante, sepse unë isha një shkollë private, dhe kishin një teatr shumë të bukur, dhe organizoheshin shumë evenimente, shumë koncerte, dhe unë isha gjithmonë pjesë, si prezentuese, si monolog, apo kishim një pjesë teatrale, dhe më të një poezit shkurtër, gjithmonë isha aktivizuar, edhe zakonisht materialin e zidhja vetë me babin në fillim, pastaj fillova ta zidhja vetë, dhe në momentin e fundit, në vitin e 4 gjimnaz, zysha e letërsisë më zgjedh një material, një poezi të shkurtër dhe tha do jetë përshëndetse, merre se më pëlqen ta recitosh. Dhe babi ka qenë gjithmonë aty, duke më ndjekur, dhe më thot, Mendi, tani je gati. Arritet për cilësh emocion me diçka që nuk ishte asnjë mesazh për të përcjell. Edhe më vonë më ka thënë mami tani, së fundmi, më ka komentuar dhe mua, dhe ai ishte shumë impresionuar prej teje, se nuk i bënte gjërat e mëdhaja shumë, ishte fjalë pak, nuk e shprehte dashurinë me fjalë, e kishte gjithmonë me vepra. Edhe më tha, "Po unë nuk dua që ti të vazhdosh për aktrim." Edhe nuk do kesh mbështetjen time, sepse unë nuk besoj që ajo është rruga e durë për ty. Nuk dua të bësh kompromise me veten, do humbësh vetveten. Pikërisht për këtë, sepse ai nuk deshte që unë të humbja vetveten. Dhe akademia mbrapa ka qenë pikërisht për motivin, sepse ai donte që unë më shifte mua si të brisht, të thyesh me në kuptimin shumë ndjeshme, shumë, të i mase ndjeshme. Unë vazhdoj të jemi ndjeshme, po jo në masën që kam qënë, dhe akademia për të do kishte qënë, ishte gjithmonë, do më thënë, ajo pjesa ku bitë gjitha për pos fakti që unë mbarova jurisprudence dhe kishte prestigjin që kishte, do më formonte si karakter, do më forconte si karakter, dhe do më bënte më gati mund teme për të përballur me këtë botën e ashpër që është sot. Bota është ashtu siç është, në fakt nuk e ndryshojmë dot, edhe pse dëshira është që të bëhet më e mirë, po pa diskutim, ka momentet edhe sfidat e veta të padiskutueshme. Dhe ndoshta për një shpirt shumë të ndjeshëm, ai artist sikur ta zbulon shpirtin akoma më shumë edhe ti gjendesh përballë erave që fryn nga të katër anët, në një botë edhe në një realitet jo shumë të lehtë. Ai ka menduar ndoshta në këtë kohë. Ai deshi që mos i përshtatej, ishte utopit mendoje që bota do t'i përshtatej mendit. Mendit duhet t'i përshtatej këtij realitetit tash për që. Pra është treguar shumë protektiv le të themi, në raport me ju edhe ka dashur që t'ishit më të mbrojtura, edhe kur ai mos ishte më, ndoshta ka menduar. Ishte shumë protektiv. Ka menduar për këtë moment. Kur ai qen këtu në studio tek ne ka thënë diçka të vogël për familjen, diçka e kemi shkëputur le të themi nga momenti i intervistës së tij, ndjekim pak.
Si do të kufizonit ju mbështetjen që ju ka dhënë familja juaj gjatë këtyre viteve? Do ta kufizoja me një emër të përveçëm, Lola. Kështu ma quajnë bashkëshortën. Bashkëshortja juaj që është Lola. Lola është ajo që, dhe ta themi me shaka më ka duruar, mi ka kaluar, si thua, edhe ndonjë detyrim timin në lidhje me familjen, e gjithmonë ka shërbyer si një mjakiznak, që thotë, si një zbutës edhe i problemeve familjare që kemi patur. Lola është ajo që më ka përmbledhur që ne t'i gëzohemi atyre dy vajzave, njerës për tyre veçanërisht që përpara disa muajve, përpara 6 muajve na ka bërë dhe gjyshër. Edhe tashmë ne jemi... Sa bukur, sa bukur. Kemi një, po, shumë bukur. Tashmë kemi një mbeskje, e duam shumë, e duam shumë, edhe jemi bërë të ne si fëmi. Fenomen që ndodhë këtë gjithve, që po mua më ndodhë paksa në një moshak më të kaluar. Edhe, kësho është e vërtet. Dhe më thënë, duhet të sakrifikoj t'i kush. Lola ka maruar, ka qenë një studentja ime, dhe mund kisha dhe o karjere. Po, dhe mund kisha dhe o një karjere teatrore. Mirë po gjykuam që në ato kondita, kur ka qenë dy artistë në një familje, do përbënte një vështërsi shumë të madhe, sepse në atë kohë kanë qenë edhe turnet shumë të praktikuara, për të krijuar një nukër familjar. Do të ishit shumë pak prezencë në jetën e fëmijëve pastaj, do duhet u thonit shumë. Po, ishin motivet që atëherët ne vendosëm, me që unë kisha lisur edhe karrierë, dhe isha pedagog, atëherët ajo të sakrifikonte. Eni dhe Mendi, janë dy vajzat tuaja. Eni dhe Mendi, kështu janë. Mendi dhe Eni, bilet, se Mendi është më e madha, ajo në ka përgjyshur, nësa Eni ne presim, ta shri që të kriojt i dalë një fatat dhe pasaj më mrapat, këta dhe këta. Sa bukur, të momente. Lola, Mendi dhe Eni, duke njësi tre gocat e Mirushit, duke pas parasysh edhe diferencën që kam pasur ata, po duke sigur e ju ka qenë mbrojtësi juaj, për të treja është kujdesur pa fund që të ishit të qeta, të sigur ta. Ai është shumë vërtet, mami ka luajtur një rol shumë të madhë në pikërish dhe në atë karjerë në babit, sepse ajo qëtësia shpirtrore dhe mendore që t'jep një partnere si Lola, mund them, është dhe motivi për të ecur për para i qetë edhe për të arritur në nivele edhe të climbers, të ngjistësh maja që nuk mendoje se mund t'i kishe ngjitur. Dhe Mirushi ka qenë gjatë gjithë kohës, ngjiste një maj, maja e një mali është fundi malit tjetër, dhe me thënë, ka qënë gjithmonë në këtë... Në kërkim të vazhdushëm. Me këtë filozofije e ta. Bukur. Në momentin që Mirushi ka dhënë këtë intervist, ti ke qënë mama e, kishe lindur... Kishe lindur Madeline, po. Kishe lindur vajzën. Tani, duat të zbulojmë detajet të tjera, por nërko ti e bërë dhe me një djalë aktualisht. Në lidhje me djalin edhe me ëndrën për të pasur një nip nga ty, Mirushi gjithashtu ka thënë diçka në program dhe me për emrën e ti më sakt. S'dua ta zbulojmë, por dua ta dëgjojmë çfarë ka thënë Mirushi programin tonë. E ndjekim pak. Madeline, sepse ajo jeton në Toronto, është në Kanada. Dhe Madeline që ka një kukull taman franceze, dhe i ati ka ngullur kam që shiko e bia, ishte, në qofë se do të linte djallë, atërë të kishe drejtin vajza ime për të janë gjitur. Edhe në qofë se do të linte djallë, vajza ime kishe vendosur të linte emrin Is. Unë e kam pasur me shumë dëshirë, që po të kisha një djallë, do t'i venja emrin Is, në kujtim të Isa Buletinit. Unë jam Kosovarë, dhe. Shisa bukur, unë jam nga Kosovë, dhe unë jam Kosovarë ta dhe do kësha dashur shumë që do kishtë emrin e Isa Buletinit. Por fakt është që Mendi nuk ja ka vën emrin Is djalit, por i ka vën një tjetër emrë. Më të bukur. Cili është emrin që i ke vën? Mirush, është emrin Matias Mirush. Mirush ja ka vën emrin djalit të vetë, Mendi. Mirush, nipi i Mirush Kabashit quhet sërish Mirush. Mirush Kabashit. Shumë emocion, Mirush Kabashit. Ka dhe mbi emre. Edhe mbi emre. Shumë interesante kjo zgjedhje jotja. Mirush i kishte një dëshirë tjetër për një emër tjetër, por duket që rrjedha e ngjarjeve ka ndryshuar më pas edhe vendimin. Po të ishte Mirush akoma mes nesh, unë ndoshta, jo ndoshta, me siguri doja vija emër nis, por... Nuk mund të avia isë, në qëfëse, unë besoj në vazhdimësi dhe për mua kjo është vazhdimësia. Imbirë është shumë i vogël të shmë,
është një muaj e gjysëm dhe nuk e kupton vlerën. Sa po ka lindur, s'ka shumë ka lindur. Dhe nuk e kupton vlerën dhe historinë që mbart me vete, ky emër, edhe fatin dhe krenarinë që ai do mbulohet, edhe privilegjin që do të ketë me vete. Do ta ketë gjithkohës si nipi i Mirushka Bashit, me të njëjtin emër, nëse ai do të shfaqet gjithandej. Është emocionuese kur dëgjon, kur e dëgjon në fakt si moment. Uroj të ketë shëndet, mbarësi, gëzime në jetë dhe t'ju bëj krenar juve dhe gjyshin e vetë, pa diskutim. Mirushi Junior, mund ta quajmë kështu në një farë mënyre. Shumë e bukur kjo. Kemi edhe një video tjetër të Mirushit që na e ke sjell ti, e viteve të fundit, le të themi, është jeni në Korçë, më duket. E shohim pak videon për atmosferën edhe për ta kujtuar pak Mirushin. Momente të lumtura të Mirushit mes familjes e tij edhe njerëzve të dashur, ëh? Kështu ishte Mirushi. Domethënë jo vetëm me familjen, domethënë ai ishte njeriu kitarës, i barcaletave, historive. Sa i thoja, po nuk lodhesh? Se është sikur ti jesh në skenë gjithjetën. Domethënë je në punë, edhe kur je me miqtë je në punë, ato presin gjithmonë, kërkojnë nga ty. Edhe e vërteta është që ai vitet e fundit, sidomos mas smundjes. Prandaj pati domethën u mojanua nga pjesa tjetër dhe ja dedikoj të gjithë pjesën e mbetur të kohës që nuk e menduam kurrë që do ishte kaq e shkurtër Lolës edhe vajzave, familjes edhe dy vajzave. Vajzave dhe nipërve e mbesave. Çfarë me gjithë këshillave që të ka dhënë Mirushka Bashi, babai yt, cila është ajo e para që ti e ke më të rëndësishme që e ruan fort? Mos u nxito, bab. Kjo ka qenë, dhe më thënë, slogan. Gjithmonë, sepse unë më pyetët më parë, çfarë këtë ngjashme, të dy jemi shumë nxituar. Shumë kohë më parë më ka thënë, kam shumë frikë, sepse je aq e ngjashme me mua dhe më kujton veten time në rinin time, dhe nuk dua që ti të bësh të njëjtat zgjedhje apo gabime, apo të shkosh me atë vrullin e të gjeturit të drejtës e të vërtetës. Se Mirushi ka qenë idealist, ka qenë përtej ideales. Dhe me thënë, unë nuk mendoj që kam jorë një jetën time, edhe flasë në mënyrë shumë objektive, kur e them këto, njëri më idealist e sa Mirushi. Mirushi nuk beson të në kompromis. Për mua ka qenë ndryshe. Ne kishim debatet forta, unë isha 11 vjeç. Ne bunim debate në plazh të Durrësit, sepse unë mendoj që është kështu dhe desha t'i mbushja mendjen. Ishte absolutisht e pamundur. Unë mund t'ja mbush mendjen kujdo përveç Timetit, domethënë t'ja ndroja mendjen dhe është unë flas akoma në të tashmen dhe nuk dua të flas në të shkuarën. Është shumë shpejt që të flas në të shkuarën. Ndonjëherë ajo gënjeshtra, domethënë që ti thua vetes, është shumë e lehtë sesa ajo dhimbja shumë e madhe dhe boshlliku që krijon, vetëm ndjesia nuk është këtu. Dhe du të kaloj për shumë kohë këshu, deri sa të ndihem unë gati, dhe më thënë, të pranoj, nuk është çështje e pranuarit të realitetit, ti mund të shohësh si të duash, unë e ndjej ti matë edhe këtu, unë mund të flasë, ai nuk mund të përgjigjet, por e ndjej, dhe më thënë, e ndjej ngrocin, prezencën e ti, se dua të ndjej dhe kam aftësin të ndjej. Dhe më thënë, dhe besoj vërtet që ai është nëshe, është mes nesh. Sa bukur. Është pa diskutim më privilegj për juve, që t'jeni, keni këtë lidhje me emrin e Mirushka Bashit, djali yt që ka marrë të njëjtin emër, po nga ana tjetër është dhe përgjegjësia, apo jo? Si e përjetoni ju këtë status, le të themi, këtë përgjegjësi, këtë kujdes ndoshta që duhet keni në mënyrën se si e përfaqësoni tashmë ju emrin e babait tuaj? Është përgjegjësi shumë e madhe, sidomos tani. Në qofë se më përpara nuk i vinim peshën e dur këti fakti, e kishë marrë një qikësi për të mirë qënë, tani është përgjësi e madhe. Edhe kartë në mënyrë shumë organike. Tim birë unë do më duhet ta mësoj dhe ta përgatis me këtë fakt,
ti me bi, jo më, sepse i me bi është shumë interesante, ajo është tashmë 7 vjeç. Kupton. Ka kuptuar. Jo vetëm që kupton, ne për një kohë të gjatë dhe vazhdojmë, unë jam shkëputur tani, dhe më mungojnë ato netët me Madeline, ne bëjmë lutjen tonë, dhe pastaj shohim videot e babit në Instagram, ose në TikTok, ato shorts, unë në mënyrë të vazhdushme, likoj Mirushka Bashi, më dalin, dhe të dyja përlotemi në të njëtë mënyrë. Ajo më thotë, mami më së qajë. Edhe, falë, edhe thotë, do kisha dashur ta kisha mësuar Shqipen që të flisja me të. Por që nuk ishe shkruar, edhe babi më kritikon të hajtë shumë, pëse nuk i mësove gotës Shqipen, edhe i thuja, po shumë e vështirë, nuk ka Shqip, që ati bëj, dhe me të në shaka e sipër, se mundohesh ati thuja gotës 2 vjeqë, vishë i mami këputët, what? Dhe në pilon edhe pastaj, pa tjetër, duhet të punosh me vajzen, edhe më tha, ka që në 10-tor të 2022-shit, viti kur ime motër u fejua dhe unë erdha 2 herë atë vit në Shqipëri dhe u qua dhe më tha dhe e kam dhe në video diku do të ja paguaj unë shkollën vajzës po duat i mësosh Shqipën. Kjo është një lloj maneti në një farë mënyre. Ma ka thënë. Edhe i thash do të regjistrojë tash. Kam edhe një pytje tjetër me dje dhe pse koha fluturon po si me ndonë se iku Mirush, iku i knaqur do me thënë i pati ndonjë peng para se të largohej? I vetmi peng që ka pasur Mirushi është fakti që nuk i mbylli dot, nuk i mbajti dot premtimet si rallëherë. Unë nuk besoj që Mirushi ka kaluar, domethënë ka mbetur ndonjë premtim i pambajtur i Mirushit për sa kohë ishte në jetë. Mbasi iku nga jeta, ai kishte bërë shumë premtime me shpresën që do vitë kjo program, do vazhdojmë, po, do t'a bëjmë intervistën, po, do vitin tjetër, ja sa të bëjmë pak më mirë, dhe a i kishtë shumë shpresë. Edhe fakti që nuk e bëri, nuk e regjistroj, Zoti Ibrahim dhe Lulet e Kuranit, edhe një monodram tjetër që a i deshte të vinte në skenë, e shtu, deshte ta regjistron, ta filmon të kur ishte gati, dhe tani unë nuk po e gjej dotë. Nuk e gjithë do të regjistrua dhe ajo ka qënë një monodram, apologje e Sokratit ka qënë një kreveper, por Zoti Ibrahim dhe Lulet e Kuranit i duhe shumë Shqipërisë dhe Shqiptarve në këto ko. Dhe ka qënë e mbushu me mesajt të shkurje. Nuk e gjithë do të. E kemi gjithër me mamin në një version kër aji ka qënë në Lyon, me sa kujtoj, është bërë në një cilësi shumë të keqe dhe nuk ka rrit a gjithë. E vetë me mënyrë që mund të gjemë është të shkojmë më mbrapsh në ato turnet që ka bërë edhe të shojmë të jemi në kontakt. Do ishte shumë e trisht që mos ishte, mos mbete ajo pjesë. Ajo monodrami ishte te i masa e bukur, unë kam parë dhe jam rëngjethur, kam qeshur, kam qarë. Uroj që ta gjeshtë edhe ne, tani jemi shumë kurios, uroj që ta gjeshtë edhe ke mundësin do është edhe publiku i gjërë ta shumë. Mendi, unë të falenderoj shumë sot, të knaqa shumë e ty. Falenderit ju. E di që sot për ty ka qenë intervist jo e letë dhe biset jo e letë, sot do shta për të këthyrë pas në këto kujtime, edhe për të rëfyër gjërat shumë të thella nga shpirtyt, por të falenderoj sepse Mirushi ne kemi dashur të gjithë fort. Ka qenë vërtet një artist i rallë dhe unë kam kënaqësi që e risollum në i farë mjëre sot, në përmjet saj bisede me vajzën e ti, me Mendi Kabashi. Falenderoj shumë që ishe këtu. Përrej mbarësi, ty, familjen tënde, të vegjilve të tu, mamas, lollës, motrës, tjetër, edhe gjithve jure më të mirat. Falenderoj që ishe këtu dashë. Falenderoj. Kemi publicitet, kemi pas pak.